Autoritetet thonë se pasagjeri në taksi mbante në dorë një pajisje shpërthyese të improvisuar dhe kërkoi që të dërgohej në spitalin e grave në Liverpool, por motivi apo ajo që shkaktoi shpërthimin nuk janë ende të qarta. Although the motivation for this incident is yet. Edhe pse motivi I këtij incidenti ende nuk dihet, duke patur parasysh të gjitha rrethanat, ai është konsideruar si një incident terrorist dhe njësia kundër terrorizmit po vazhdon hetimet. Po vazhdojmë përpjekjet për të kuptuar se si është ndërtuar pajisja, motivin e incidentit dhe nëse dikush tjetër ishte I përfshirë në të. Tha Russ Jackson, shef I njësisë kundër terrorizmit në Northwest. Pasagjeri vdiq nga shpërthimi dhe policia tha sot se besonte se e dinte identitetin e tij. Policia ka arrestuar 4 persona të tjerë lidhur me ngjarjen. Shoferi I taksisë që u plagos nga shpërthimi, pas trajtimit mjekësor ka dalë nga spitali.